Kthehemi me lajme në vend. Është mbajtur sot takimi i parë i grupit punues për themelimin e Institutit për Krimet e Kryera gjatë luftës në Kosovë. Instituti pritet ta ketë linjën e vet buxhetore, derisa kryeministri Kurti tha se qeveria nuk e ka luksin që të gabojë kësaj radhe. Adresimi i krimeve të kryera gjatë luftës së fundit në Kosovë do të jetë shumë i vështirë. Kështu u tha në takimin e parë të grupit punues për themelimin e Institutit për Krimet e Kryera gjatë luftës në Kosovë. Kryeministri i Kosovës, Albin Kurti, tha se ky institut do të jetësohet vetëm me përkushtimin e të gjithëve, pa hedhur poshtë punën e deri tanishme. Askush nuk mund të pretendoj që lehtësisht do të arrijmë të zgjidhim këto problemet që janë shkaktuar tashë 22 vite. Do të jetë e vështirë, shumë e vështirë. Ky është situata në cilën ne ndodhemi, por për të cilën kemi mundësi të ndryshojmë dhe mbajmë përgjegjësi të lartë. Kurti tha se instituti duhet ta ketë linjën e vet buxhetore, derisa shtoi se qeveria nuk e ka luksin që të gabojë kësaj radhe. Ministri i Drejtësisë Albulena Haxhiu tha se deri tani ka munguar vullneti politik në adresimin e këtij problemi. Prandaj, siç tha ajo, mbështetja e kësaj ministrie dhe qeverisë nuk do të mungojë asnjëherë. Ky grup punues do të identifikojë edhe arsyet se pse iniciativa të tilla kanë dështuar. Po ashtu është e rëndësishme që në këtë mënyrë të kemi më pak gjasa, që të mos i përsërisim gabimet e njëjta, për derisa ne do të fokusohemi dhe punojmë për arritjen e qëllimit që kemi përpara. Haxhiu bëri të ditur se do të ndahet buxhet për prokurorinë speciale që të rritet numri edhe për 4 prokurorë të tjerë, në mënyrë që të rritet puna tutje. Në vitin 2011, qeveria atëhershme kishte themeluar Institutin për hulumtimin e krimeve të luftës, si pjesë e Ministrisë së Drejtësisë, për të mbledhur, përpunuar, klasifikuar dhe arkivuar informacionet për krimet e kryera gjatë luftës së viteve 1998-99 në Kosovë.